Konsumimi i shereve, gjoja parlamentare, mediatike, është thjesht për të hedhur lumin. Ata janë bashkë, Rama ka bitet vjetë në qeverisje, nuk ka bërë një kallëzim për qeverinë e Berishës ose për qeverinë e Metës. Për mua këto janë prova. Këto të tjerat, jo po ka bërë këtë, jo po ti e për këtë, jo po i bëthiri e Spakut, për mua është totalisht hipokrizi. Unë shikoj provat. As një kallëzim, as nga Berisha, as nga Meta, as nga Rama.